është shenjë ndalese përkohshme derisa të ndizet drita e gjelbër. Por në këtë rrugë stop ju bë dikujt për çdo herë. Fjala është për kamionet e kompanive të betonit, të cilët para këtij vendimi ishin të përhershëm në rrugën Hajrullazymi në fush Kosovë. Por kur kiksi ngriti këtë qetësim dhe u interesua në komunën e fush Kosovës për të kuptuar se si u bë që kamionet me pesha të rënda vërshonin në këtë rrugë në çdo orar, e cila është e mbushur me komsore fëmijë që çdo ditë shkojnë në dy shkolla që ndodhen njëra në fillim e tjetra në anën tjetër të rrugës, komuna reflektoi. Pas interesimit të kiksit, komuna e ka ndaluar qarkullimin e kamionëve të kompanive të betonit të cilat gjenden në fund të kësaj rruge. Të njëjtën gjë e kanë puhuar edhe pronarët e këtyre bizneseve. Vendimin e kanë konfirmuar edhe drejtuesit e këtyre bizneseve të cilët prodhojnë beton. Për Kiks Kosovën ata thonë se tentojnë që të gjejnë një rrugë alternative që të kalojnë me makineritë e tyre të rënda. Më pas njoftimi u publikua edhe nga drejtoria shërbimeve publike e kësaj komune, në të cilën thuhet se ato mjetet të cilët kanë kaluar deri më tani përmes rrugës Hajrullazymi e të cilat i kemi evidentuar edhe ne, ato nuk mund të kalojnë më nëpër qendrën e qytetit. Njoftimi u publikua edhe në rrjetin social Facebook, madje aty u postuan edhe fotot e tabelave në të cilat bëhet e ditur se kjo rrugë është ndaluar për kamionët që kanë peshë mbi 7.5 tonë. Me qëllim të mbrojtjes së qytetarëve nga zhurma, kaosi në trafik dhe luajtja e infrastrukturës rrugore nga mjetet e rënda, në rrugën Hajrullazymi me vendim të komunës kufizohet qarkullimi mjeteve të rënda mbi 7.5 tonë. Komunarët vendimin ja bën me dije edhe policisë që të njëjtët i dënojnë nëse eventualisht e shkelen atë. Qytetarët ju guzuan vendimit, pa haruar të përmendin faktin se ju desh që Kiks Kosova të thras në ndërgjegjen e komunës për të shpëtuar nga kamionët. Më to që i keni vedisur nështë edhe komunën që me po që farë gjendje jo këtu, nuk e di ajo në ordhë, asë që në ordhë, mirë po besoj që duhet sa ma shpejtë më to mu kryu edhe mu ljeru të rëtorët, ma shumë të mu ljeru të rëtorët. A e ka një kjo më spojë zhome e dyta pëllëhën e pëtë. Shumë, pa pasë ti e mëllë. Një nga qytetarët e kësaj zone e lutët që vendimi mos të revokohet ndonjëherë nga komuna, pasi që është i duhur. Që ka bo një infrastrukturë që po i konvenon më askujt. Opinioni im për kamionet që ndalun nga komuna është një vendim shumë i mirë se më të vërtit kemi pas probleme. Probleme këtu kur i sheft tashune, si para gjykoj kamionistat sa ata s'kan pas kam e shku tek me shku, deri më sa e kam pas këtë rrugë për shfrytëzim, e kam shfrytëzu. Kur mora vesh dhe bashkë pas dhe bona pyti me një person këtu thët jo, kjo kom e mbet kështu, unë jem shumë knaqën, se ngarkim i madh është kjo, edhe kjo është qyteti, kryesoria e qytetit vush Kosovës, me kalu gjitha të kamiona është të merë ka qenë dërme tash. Kështu që shpresoj që do të mbetë kjo vendim ka komuna, që mos ndryshoj prak mas 6-7 mujve më hy prap kamionat. Komuna duke se pas interesimit të kiksit mori edhe mos atjera, aty shije që gropat e thela janë buluar me zhavor. E diku edhe ju është hedhur beton, i cili është i datës 16 prill, kur ne dolëm që ta shohim prap gjendjen, pasi që akoma nuk ishte i ngurcuar. Nga komuna nuk pranuan të japin sharime lidhur me vendimin e marrë rishtazi.